Asnjë lojë, edhe me ata kam e sqaru, se deri sot, mu më tha jam shoqe, kur e zbuloj që unë nuk isha lidh me më tha mu më pëlqeje. Ta tha që dje. Ta tha që dje. Po ti dje unë nuk ja thash edhe nuk e dija unë. Jo, po dje të tha, ta kishte bërë, ta kishte bërë këtë lojën, ta kishte bërë këtë lojën, do kishte thënë kështu ja. Edhe prandaj ti zgjodhe të bëje këtë gjë. Edhe më vjen shumë keq. Unë nuk zgjodha me pas një gjë. Vetëm për këtë lojën ti vendos se gjë tash nuk ka, nuk është. Lori, nuk është. Jam konë e sinqertë. Po pse betohem moj se jam konë e sinqertë? Rritu, ulu, të hedhësh poshtë një fejesë që është një gjë e shenjtë për këtë gjë, është çmenduri, është çmenduri. Për këtë gjë moj. Për këtë gjë. Këtë cilën gjë? Ka, unë s'kam as, po s'kam as Për këtë lojë apo të kalosh në minimin. Do dalësh shumë keq. Lori. Po të them, do dalësh shumë keq. Ti vendos bëj çfarë duash, do dalësh shumë keq. Është shumë gjynah, edhe është shumë gjynah. Po për keq për ça moj? Për këtë situatën që po bën moj. Po ça që situatë jam tu bo moj? Ça thash unë, më pëlqen Një ditë para nominimit, thash më pëlqen Jozi, një ditë para nominimit ti nuk je më e fejuar. Një ditë para nominimit. E shikoni që nuk jeni të sinqerta goca. Jozi. Nuk jeni të sinqerta, Lori. Lori, një mu. Një mu. Ti kujton, një recap, ti kujton që unë jam loj me Jozin. Po, po. Jozi kujton që unë jam loj me ty. Jo, jo, dëgjoj. Ola kujton që jam me ka. Ti jo shpjegova. Nuk më intereson, që unë shkoj atë që ti me, pyet ata për atë të tjerat. Okej, okej, pyes ata. Tani ti që thujmë ti pse unë jam keq. Qa thash unë? Qa bona unë moj? Një ditë para nominimit, ti një ditë para nominimit. Qa bona unë e di tani, o Lori? Më dëgjo mu. Jo, unë të dëgjoj, shpjegom qa bona unë për me më... Nëse isha lidhë me qa... Një ditë para nominimit, një ditë para prime-it, në cilin je e nominuar, ti vendos të hedhësh poshtë fejesën tënde, të bëj çfarë duash, unë besoj që ti je fejuar. Ti e beson. Dhe sikur, po dhe sikur mos të jetë. Fakti që ti e ke mbajtur deri tash. Po ç'a bën? Edhe një ditë them që je shumë dinake. Ç'a bën moj? Je shumë dinake. A ka marrë Je shumë dinake. Po është dinakri. Dhe i tall me ne. Po për ç'a moj? Dhe i tall, jam tall me po, juve. Pse jam tall me juve? Je tall me ne. Sikur je tall me ne, edhe s'të ka hije, si vajzë që je, nuk të ka hije, kaq. Lori, Pastaj bëni ça doni goca. Po ti, po ça të intereson ty e isha lidh me jo, këto jo moj. Do komentoj këto, ke thënë që ke unazë. Hiqe unazën pra, pse nuk e heq? Hiqe. Po pse se heqi, se ki po sa herë kam heke, sa herë kam vnu. Shumë bukur. S'është asnjë lloj problemi për mu, edhe këto asnjë lloj problemi, okej? Pse thu jam gabim, te cila pjesë? Pse o, o Lori, pse s'mendon që tha Jozi sot? Po thu se une nuk thash se jam e fejume. Pse s'mendon që thot Jozi? Jozi është Jozi më keq se Jozi më keq se kaq, për syrin tim s'ka nga të vej.